Në ditët e sotme, kur gjithçka kalon në rrjet, mediat shqiptare dhe kryesisht transmetuesit toksor janë të vonuar në procesin e digitalizimit. Një nga transmetuesit kryesor në vend, siç është Radio Televizioni Publik Shqiptar, po vuan prej kohësh pamundësinë e kalimit në formatin digital. Studiues të komunikimit dhe gazetarisë japin arsyet dhe faktorët që e kanë çuar televizionin publik në këtë situatë. Televizioni publik ka ngecur në një sër masa që duhet marrë për shkak të mungesës së të drejtorit të përgjithshëm dhe për shkak të, si të thuash, mungesës së vendimmarrjes në këshillin drejtues. Kjo është pikpamja ime personale. Pikpamja ime personale është që këshilli drejtues i Radio Televizionit Publik është ndërtuar në mënyrë të gabuar. Një pjesë e tyre përfaqësojnë interesa private në media dhe vinë në drejtëtyre që janë në operator privat, po kërkojnë që, duke qenë përfaqësues të interesave të operatorëve privat, të menaxhojnë dhe të operatorin publik. Kjo nuk ecën, kjo është një formulë krejtësisht e gabuar dhe nëse këto nuk ndrohen, Televizioni Publik do të ketë një stagnacion siç e ka deri tani, shumë të fortë. Varësia e kontrollit që ushtron politika mbi në mënyrë sistematike permanente mbi Televizionin Publik, gjitha këto kanë bërë që Televizioni Publik të jetë në këtë ditë që është përballë dy sfidave të mëdha: të qenit publik, që nuk është, dhe të hyrit në një fazë që është shumë revolucionare dhe që kërkon vizion dhe që kërkon një transformim nga themelet. Përballet me një konkurrencë të ashpër. Dhe ajo që mua më bën përshtypje është se të gjitha kanalet televizive janë të modeluara nga njëra tjetra, shkëmbejnë me njëra tjetrën, të mos janë kopjojnë njëra tjetrën. Si më të dinë asë demokracisë, është demokraci shumë e re, papjekur. Janë njësër fenomen që lidhen me gjendjen ekonomike të Shqipërisë. Por kësaj i bashkangjitet dëmtimi i rregullave të lojës me paramendim. Dhe ndoshta ajo që përflitet shpeshherë edhe në vetë median, në bisedat që bëhen televizive, ku trekëndshi politik, biznes, media formojnë një rreth të mbyllur që veprojnë brenda intereseve të tyre, të gjitha këto kanë peshën e tyre. Studiosit parashtrojnë mënyrat se si mund të arrihet tek procesi digitalizimit të Radio Televizionit Publik Shqiptar dhe sfidat që e presin atë kur të kalojnë në transmetimin numerik. Televizioni publik patjetër që i bie bara e para që i digitalizuar të ofrojë standarde më të larta profesionale, që të jenë modele. Duhet të ketë një komitet në shkallë kombëtare për problemet etike dhe për problemet e medias audiovizive, ku qytetarët apo individët e ndryshëm mund të ankohen. Kjo është praktikë botërore. Përfshirja ose aderimi i vendit tonë në sistemin evropian të transmetimeve do ta bëj këtë direktivë, do t'i bëj direktivat e shërbimit medjave audiovizuale do t'i bëj të detyrueshme. Dhe duhet kuptoni se komisioni që drejton këtë sistem rregullash operon direkt me Brukselin. Çështja e rregullimit të televizionit publik, ngritja e standardeve në të gjitha pikpamjet, digitalizimi i tij që me siguri nuk do ta prishë kreativitetin e gazetarëve dhe programeve, janë të mundshme dhe duhet të bëhen patjetër. Vërtet televizioni publik do të ketë 10 kanale të reja në kuadrin e digitalizimit. Problemi është që kjo është një mundësi teknike, teknologjike, me çfarë ta mbushi. Dhe këtu është një problem i madh që ai do i ketë shqetësimet më një herë, sepse nëse të bëhet një media që transmeton produktet mediave të tjera, pra transmeton varietet, transmeton filma, transmeton dokumentar, këtu gazetaria mbaron dhe mos harojmë që ata mendojnë se me këto kanale do kenë tërhequr audiencën, ndërkohë kur sot ekonomia e filmit, oferta për filma, për dokumentare, për koncerte, për muzikë është kaq e madhe. Kjo si të thuash, ky informacion saqë është shumë vështirë që ata tërheqin audiencën me këtë. Shpresoj shumë që ai të mos vrasi ëndrat e atyre të rive që besojnë që ne mund të kemi një shoqëri ndryshe, një televizion ndryshe që të jetë në shërbim të publikut. Studiosi dhe njëherësh akademiku Artan Fuga shpjegon edhe gjendjen paradoksale të mediave shqiptare përballë kërkesave specifike që vijnë nga audienca të ndryshme. Duke pasur edhe një monopol në televizionin analog, mendojnë se mund ta ruajnë këtë monopol edhe në kushtet e teknologjisë së vjen. Jo, ata nuk e ruajnë dot. Në qoftë se do të qëndrojnë ngurtësuar në këtë format televizioni që ata trajtojnë sot, do të vi puna që nesër operatorët e telekomunikacionit,
ose format e tjera të televizionit, IPTV, televizionit në internet, televizionit në atë quhet OTT e të tjera me radhë, pra ai quhet direct television, do t'i lëj shumë brapa dhe është rreziku I madh I atyre investitorëve që mbasi kanë bërë një investim të madh, kanë një pozitë lideri, flenë një pozitën e liderit dhe nuk shkojnë dhe nuk hapen drejt praktikave të reja. Studiuesit dhe profesorët e gazetarisë në Universitetin e Tiranës u angazhuan për një vit rresht për studimin e tregut të medias mbi digitalizimin e saj. Përfundimet e këtyre studimeve do të vinë në ndihmë operatorëve të ndryshëm dhe institucioneve rregulluese për të bërë të mundur këtë proces I cili kërkohet edhe nga Bashkimi Evropian, por edhe si domosdoshmëri e kohës për të kapërcyer sfidat me të cilat përballet media shqiptare sot në epokën e digitalizimit.